is niet in de nicht toestrijd. Je bent pikat per de coördinata 2 minus 6 steed. Weet je, de coördinata minus 1 minus 2 minus 4. Die in daar is een petje naar de tuur. Wat heb je dan die in toestrijd? Zijn we met ons die? Nou, we hebben een beetje pikat. En dan hebben we een lidje met een systeem coördinatief cartesiaan met absier. Met een signaal met drie coördinaten. X, Y, Z. Van een lidje met een systeem coördinatief X, Y, Z. Dat ook kan dat ook coördinaten per kast. En dan doen we die met de geesten der meerdere. Supposeren ze systeem is die koek toe. X, O, Y, Z. Maar kemi një sistem në apsirë. Kemi dhe dy pikat, pika P, edhe një pik tjetër, pika Q, po e quen. Pika Q. Edhe kanë ato koordinata përkase. Duam të gjejmë largesën ndërmjet tyre, largesën për Q. Tani, nga teoria dihet që largesa ndërmjet dy pikave, nëse na jepen dy pika me koordinata x1, y1, z1 dhe x2, y2, z2, atëherë largesa ndërmjet tyre për Q do të jetë rrënjë katrore x2 minus x1 e gjitha në katror plus y2 minus y1 e gjitha në katror plus z2 minus z1 e gjitha në katror. Kjo është e largesa, në më thëmën e kësaj formule, gjendë e largesa në nërmjet tyre, nërmjet pikave. Tani, kusha është x1, y1, z1, ja të shënojmë. Po shënojmë x1, y1, z1, koordinatat e pikës P. Pra, x1 është i barabartë me 2. Y1 është e barabartë me minus 6, dhe z1 është i barabartë me 8. Ndërsa, x2 është i barabartë me minus 1, y2 është i barabartë me minus 2, dhe kjo z2 është i barabartë me minus 4. Të rejgjemi x2 minus x1. Këti kortizonsojme të këtu të kemi më lejt. Pra, gjejmë x2 minus x1, ja po i gjej këtu. X2 minus x1 do të thotë minus 1, minus 2. Minus 1, minus 2, kemi 2 numra me shenjë të njëjtë, dhe me shenjë e përbashkë dhe i mbledhim ato të kundër të fillet tyre. Pra, vjetë minus 1 dhe 2, 3. Pra, x2 minus x1, në dalë ka minus 3. Vazhojmë, y2 minus y1. Y2 minus y1. Y2 minus y1, dhe totë, minus 2, minus, minus 6. Këtu kemi për të zbritur, nga minus 2, duhet të zbresim minus 6. Dijet që, kur zbresim, 2 numra të plotë, zbritja kthehet në mbledhje dhe zbritësi zvësohet me të kundërtin e ti. Kështu që kjo do t'jete barabart me minus 2 plus, plus 6. Pra, zbritja kthehet në mbledhje plus edhe zbritësi zvësohet me të kundërtin. Pra, është minus 6 me plus 6. Ta i kemi për të mbledhur minus 2 dhe plus 6. Dy numra përsëri të plot, por me shenjat kundër, ta vijet shenja ati që ka vlerën absolute më të madhe, pra plus, dhe zbrite këta, 6 i 2, 4. Pra epsilon 2 minus epsilon 1, në doli i barabart me plus 4. Gjime dhe z2 minus z1. Atere z2, të pa gjithu, z2 që eshte minus 4, minus 8.
Edhe këtu, këta dy janë me shenjat njëjtë, vjen shenja për bashkën minus dhe blidhe këto. Pra përfundimisht edhe kjo del. Tani me që na kërkohen në katror, i gjejmë dhe në katror. Pra x2 minus x1 që i gjeti në katror. Gjejmë më vete këto. Atëre, x2 minus x1 që i në gjetëm, ne, ishte minus 3. Pra minus 3 që i në katror. Minus 3 që i në katror do të thotë të barës me minus 3 e minus 3. Minus me minus bën plus, 3 e 3 në antë, pra kjo dhe plus në antë. X2 minus x njash. Gjimë tani ypsilon 2 minus ypsilon njash. Në katrorë, në kjo. Edhe kjo ypsilon 2 minus ypsilon njash në katrorë, do tjetë plus 4 në katrorë, ose 4 në katrorë. 4 në katrorë është 4 e 4. 4 e 4 bën 16. Po se plus 16, edhe kjo. Gjimë dhe z2 minus z njashin. Në katror. Kjo ishte minus 12 në katror. Pa minus 12 në katror, do të thotë minus 12 e minus 12. Baras, minus me minus bëjnë plus, 12 e 12 bëjnë 124. Pra i gjetëm dhe këto. Të një kalojmë të gjejmë largesën në një pika dhe për dhe kja. Pra të gjejmë për qa. Bëjmë zësime të këtë formula. Atere, për qa barës. Ja përshku këtu. Dhe një katërore. X2 minus x një ashtë në 4 orë e gjetën dhe në doli 9. Atëre, 9 kjo parë, ose plus 9. Kjo tjetra 16, pra plus 16. Edhe kjo tjetra plus 124. Në më dhe kjo, z2 minus z një ashtë në 4 orë. Vitë për që e barës. Në një 4 orë. Edhe këto, 9 plus 16, 25 plus 124, ose i mledi më shumë, 16 dhe 124 dhe 160, 164. Atëre 9 plus 160, barës me rrënja 4 ore 169. Pra për që, barës rrënja 4 ore 169. Rrënja 4 ore 169, se është e barabart me 13. Sepse 13 e 13, ja pa ta bëjmë, 13 e 13, bëjmë 169, ja. 39, 33, 39 kjo, 13 kjo. 9, 6. Pra 169, pra me fjallë të tjera edhe njerë, për që, baras me 13. Këtë njësi, ka që kërkon të ushtërimi? Do me thënë, duhet të gjerim largesën ndërmjet pikave për dhe kja. Dhe largesa në mjetë pikave të për dhe kja, në dolje e barabartë me 13 njësi. Ku njësi është njësia që është zgjedhur për darje në këtyre boshteve koordinative. Ka që atëre në lidhje me këtu shtrim.